Thash, kam frikë se do dali Ylli, por do doja dilje ti. Ja, që ma the arsyen tjetër për Ganiun. Anin, ma the arsyen tjetër për Ganiun. Unë ta plotësoj dëshirën. Pa, që të që që s'e bëj tesha që tash më shku që veç Kja tha gjynah, kja tha gjynah më ne Gania, këto tha, që së dorën po cingore. Qëndron edhe kjo. Qanura! Jo, o ju, Qanura! Mirëmëngjes. O, zoti. Si të na bjeni sytë bashkë, Koma. ko me hup qëllimisht edhe në zjarrëm të. Ha, ha, ha. A kuptoj çfarë po thotë, që Po, nuk që del, gjasme nuk del, po kur të vi sfida tjetër. Jo, jo, thot që do me dalë unë dhe ai s'del. Por kape thelbin, ky nuk del këtë javë. Po i thu Zjarrëm të bile. Ky nuk del të hënën është Po, ideja. jo, A po i thu këtyre të programacionit që i mani edhe javë, se duroj edhe javë pa cingore. Una? Ha. Pa valla. Hajde, thu dhe pa. Pa valla, ka mësi që hiq sfida, pa rino. Me provu dhe i saj kort jam të rrjedhë pa cingore. A më bëni njerëz në nështë në okre. Bash ty be. Mushi, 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 mushi. Pa po ta bona këtu supermarket. Mushi. Hajde, kush ka tjetër? Ka ngriu qafa. Erdhi shkrirë si qafave. I qaf thanës dhe i qaf qafës, i qaf I qaf rrapës, i malit. qaf bordoletit. Erdhi shkrirë si qafave, tha. O, zoti ma. Aj, si dërë qafa. I thash më ka ngrirë qafa. Frederiku, erdhi shkrirë si qafave. Kush është? E moti. Inshallah nuk të ankohet pata. Pata, inshallah s'të ankohet pata, ka qafën e gjatë. Ai, zoti ma, dha dojë si kaq. Hajde Polo. se... Hajde se Po e liroj. Po e liroj, e jo, jo. rini vetëm. Ja, Tani që ke filluar të rri shumë me nusën, po na mungon. Hajde vdezën, ku të mungoj unë. Unë zbulova një, si me kalu në të shkret, që janë të martu më din, me në adrenalin. Kam bo zhup. Shkaj aty te teli, te teli rroba e shaf brek të femra. Pra, aty musha me adrenalin, aty erë kale 2-3 ditë. Me zërë po pret, a? Me dalë. Po. Ne kena një. Ato kena një për me dalë. Po. Unë punë 8 javësh. Zdroj ma. Edhe 8 javësh. Edhe 8 javë. Cila ditë sot E ngjove ti, finalist. Edhe 8 javë tha Frederiku s'duroj mo, do me thënë për 8 javë do dali. Kush Frederiku? Po, për 8 javë. Ja, këta të redaksisë se kanë parasysh, se Si mund ta shkë, zgjasin s'ka ma. shans, po për 8 javë i dhënë edhe 2 muaj. Maron. Maron. Di. Ja, të mos bje, të programacionet mos ta shtyjmë atë evër. Kur të Me mundësi vazhdimi. Shiko se edhe mund shtyhet. Edhe ja. Kështu si që janë, Është bile kontrata, kontratë. Burimi bashtersh. Me mundësi Pa, pa, me të kaj peshin ditë ti, unë i thash, nuk i ka mytë, kjo thash peshit, ma, i ka, ky i vogli i ka nga edhe dy. Peshku i vogël e hanë mallin. Po me hongër ti, po me hongër Big Bossit, ka me met një histori, peshku i vogël e hanë mallin. Anin, po me hongër Big Bossit, dhe më lidua? Po me kësi tërë me zemën, rri. Ha, se ma të zbomi ma të kalë. Ja, për si të bëhet taman. Për na është po mirë. O dashni. Na, qa po të marrë të së po më Ata ime zoti. Dilema pas kejsë dhe po Rri kështu një 10 minuta po se bën se me mu. Delëm që këtë. Rri 10 minuta se bën se me mu kështu një 2 vjet s'më kujtohet seksi. Jo, Bën me kalu, bën me kalu. Krizin, krizin. Dhe në fund. A, Sam, oh, oh, lim. Sena O, sa ka tu. je E ti qaj qaj Dhe dhe më të vaj Not Ah Ha. Si mu Tregoja që lestërit fortën me vesën. Ah, Shi sa e modhe, e, sa e modhe. ishim Kur te fakiri ne dhe do shkonim te stalla dhe do visha çizme tu, po isha pa çorape. E them unë këti, o çuna e këtyre, dhe më thënë, keni naj palë çorape për mua, po tha kë kam unë të reja, nxori i tuf me çorape të reja, më dha mu i palë, e, dy, Dy palë. palë. Një palë të bardha, i palë të zeza, merri këto tha ti kesh. Pa. Pa rrolla Po, fare, kishim edhe kamerat Të aty. re, edhe ky tha, po mendoj e tha, ua, tha, do jetë pa vesa këtë, tha, do ketë thënë si i dhe çorape asaj. Ato që të kom sjell unë. Edhe tashi, i vin rroba këti, edhe i sjell vesa dy palë Çorape tjera. Vetëm dy palë. ja, detajiste. Gjasë, ordineri drejti. Po, që nga jashtë. Për ty t'ja jep atyne. Rrise, Qa A ja dash pas ka unë ty bëshi? pastaj? Dash një gjë unë ty edhe thash, o vesa shife që nuk më ja i da ka, i ka dhënë sinjalin nga jashtë, që ke për të ndaj gjatë aty, kështu që duhet çorap. Sinjalin nga jashtë. Ai është sinjal fiks. Po, kur i ka sjell, tha mu kë po iki tha deri te, po ditën tjetër ja solli direkt, po iki tha të marrja dy rroba, tha se i ka sjell ta vesa, edhe shkon tha, edhe erdhi aty, tha shifi çorapet, ai kishte fut dy, njësoj, me e kuptu që e kam pa kur e Pra, the. kjo do të thonë që viewsat janë real. Një polic, adin, ishte në shesh aty, policion, për trafik, adin, vjen shumë i vetë, që ke bëmër, që kam bëmër, ti ke vesh dhe çizmet bardhë, çizmet zezë. U, e shefaj, la la nam, thotë që që janë mjesët, nuk po të shkojnë shumë njerëzit, thotë, shko me vrapë, thotë. Shko ndroj, thotë, se po të majën, po e maj fije trafikun sa të veshti. Niset ai, shkon te gjysmë, kthehet prapë, thotë, po që më ndru, më, thotë, edhe në shtëpi kam një të bardhë, një zezë. Zoti. Që më ndru, thotë, ai një. Ty kalu, kë, kë, një, një shkryeministër në Shkodër, të rrethrotullimi në Shkodër, një polic ishte aty te sheshi që rrin për këtë trafikut, sa e shoh eskortën aty, i bën me dorë kështu, me grusht. Këtë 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 edhe herë, edhe herë, ai, prap kë me grusht. A din? Nal hajde hap hap hajde tu. Vjen urdhër. Jena në demokraci, të që bën ti me grusht, të që në komunizm. Jam të hongër të falë lëdhjës, më por. I kanë ngel në dorë. Mullim të mire që prej dorë. Kalova ti mullim të mire që prej dorë. Se donte me apo me dorë. O, Zot, Respekt, sa të fort ai ka. respekt, respekt. Po Nuri tani në gjumë, ngjoj emrin e vet andej që po fliste Ylli edhe u ty kështu direkt nga Ylli. gjumi. Ylli! Edhe kja fill, he. A di të më thonë ylla. kompliment. Unë jam, unë jam dielli fermës. A di të më thonë ylla, a di. Për shembull që me, me këtu që diferencën mes te dhe mes ti. Një zoti ma. U kënaq për sot, e bo me faktor edhe këte, dhe me animu i fije. Po. Nuk, nuk di shka ti, më hinë... Po, jam Ka me hinë lojt gabume. Ja, për zotin, pa. Me hyri kështu ai me Me ne, me ne, Si punë. negative, si dami. Për shumë. Po. Hinë njësoj, njëjtën gjë. Kështu kem dy gërrat. e të prun shumë. A fitohet me beteja kështu? fjalorin. E Se po zhuri. më thoshte edhe Roni, që e të pron shumë me fjalorin. Kush? Tani. Kush? Tani. E njeh kjo mirë. Po ajo po. E di që e njeh. Kam qef me shku me të në mënyrë. O Andrea, do shkojmë ke stalla apo se? Apo je pastru? Je pastru, je po kështu. Gani. Gani që e që nervos. Më duket se... Te delja nuk ke pse shkon. O Gani, më duket se do dalësh të hënë. Nuk është se ajo delet një herë në ditë. I bëj valixhe gati. Bolle ka. Me hëngër po, veç me hëngër po. Po i qesun më më hëngër, s'është problem. Jo, e me hëngër po. O Frederik, si deshe me më qitë mu ky nominim? A do vini të hajmë? Oh. Nga ajo që ka përgatit Bigu? Ty të hajmë? Nëse rriget jo, vëlla, jo, në tjetër. Ju tjerët jo, a? Unë ha, Ju ha? Kur me dashuri edhe respekt. Qa, qa mund të nahet në... Frederiku më tha, e ka bo kështu tha, mos me... Qa mund të nahet në falangjit tuaja? Me ngel hatri bastës. Ha? Ma tha, para se me ma thonë ti. Serioza? Po, po sinqerisht. Po. Se më ardhë keq drejt për drejt. Tani, thash jam në dilemë. Kur farë burrniet kishe bo me, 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 edhe me pa, mi pëllon fort, e me pa fitu garën me me ju pyt, se ju dy arrini... Femër me lanë, femër me lanë, me dalë me... Për që e ka ngel Në front me, me mashkull, sa shë dhe. Ma mirë mashkull për mashkull. Ore, me mu personalisht. Thot me ju pyt, për që i ka ngel hatri. Ti ke mujt me thonë që po, që ashtu, që shtu me thonë, e kom dje me thonë. Me pa bo tjetër. Po, se duroj ka i herë, po më pëlqen, më shkon okej, ama jo me na thonë, se kom thonë, unë e ke tjetër mënyrë kom thonë. Edhe ju shoqnia në thonjza. Po, normal më se kur të më thush mashtrus, që të them unë shoqnia në thonjza? Jo, s'është në thonjza, se na nuk të kena thonë ti më su bënojnë. Unë që ju kom thonë ju. Kena thonë ty, që unë ti, ka pëlqyer. Tash që ka ndru pëlqim për ty.